që më përshtypje është se kur pyeten deputet apo antarë të Partisë Demokratike në lidhje me ju dhe emrat e tjerë që bëjnë pjesë në listën e personave që kërkojnë dorëheqjen e Zotit Basha, përmendet gjithnjë fjalia nuk i kam parë gjatë periudhës së fushatës të, le të themi, të punojnë në të mirë të Partisë Demokratike. A kanë qenë pjesëtar të kësaj nisme të angazhuar? Unë nuk di për të tjerët. Por di për veten time. Po, për veten tuaj, sepse Zoti Bujar Nishani ku ka qenë në këtë studio foli për veten e tij. Për veten time, sepse unë nuk mund të flas në grup dhe nuk jam pjesë e grupimeve. Patjetër, e di, e kuptoj. E përsërisë njëherë për ata që ndiqojnë, nuk jam në asnjë grup. Por ju keni shpallur kandidaturën tuaj. Jam që kërkoj largimin e Lulzim Bashës, të çlirohet procesi zgjedhjes një leadership të ri. Unë jam kandidat, uroj të ketë shumë të tjerë. Dhe uroj që çdo antar i Partisë Demokratike të çkompleksohet nga nevoja për liderin si Çoban dhe ta shoh veten si kryetar i mundshëm i kësaj partie. Sa për punën në fushat, po të them me qartësi për këtë do që e di dhe e ka ndjekur Partinë Demokratike. Kam lëvizur nga Malësi e Madhe deri në Sarandë. Po. Në të mirë të fushatës Partisë Demokratike. Dhe e kam bërë punën time ashtu siç kam menduar që është më e mira, duke mos qenë përgjegjës për asnjë territor konkret sa do të vogël apo të madh. Si antar kryesie kam punuar për të gjithë territorin e Shqipërisë. Dhe kam përgjegjësi dhe merit në suksese. Janë të paktën 4 qarqe përsëri dhe njëherë. Kur mirë kuptimi im me Zotin Basha ka qenë maksimal dhe aty ka rezultat maksimal. Në qoftë se sot kemi një sukses relativ në Vlorë, janë edhe 3 vjet të punës time nga 2017 deri në 2020 për ristrukturimin e partisë, për ngritjen dhe forcimin e kapaciteteve së partisë atje në gjithë qarkun e Vlorës, për ta bërë atë një parti më eficiente. Dhe nuk mund thuhet sot në cilin territori ishe kur unë nuk kisha një territor. Nuk ka asnjë detyrë që më ka dhënë kryetari i partisë, apo më ka ngarkuar kryesia e partisë, nuk e kam performuar me sukses maksimal, me cilësi maksimale. Kur kam drejtuar, kam pasur rezultatin tim. Në fakt do doja të dija edhe mendimin tuaj sa i takon mënyrës së të bërit fushat të Partisë Demokratike. Nuk di se si e patate, por fillimisht përpara se të përgjigjeni për këtë, mund të më jepni edhe një informacion, ndoshta shumë jam kurioz të dim, keni komunikuar me Zotin Basha pas rezultatit të zgjedhjeve? Jo, komunikimin me të e kam mbyllur përpara zgjedhjeve. Muaj më parë apo jo, në takimin ynë i gjatë i fundit ka qenë ditën përpara mbledhjes kryesisë. Dhe kam qenë shumë i qartë me të. I kam thënë fito dhe e i larë me të gjithë ne. Po humbe do më kesh përballë. Ja, fjalë për fjalë siç po e them. Fjalë për fjalë siç po e them. Fito dhe e i larë me të gjithë ne. Po humbe do më kesh përballë.